Kjo është Afërdita Paculli. Prej 3 muajsh ndet korridoreve të spitalit. Lotët janë farë. Shpeshherë është edhe e pavetdijshme. Nuk reziston dot më. Herëherë harron edhe se ku ndodhet. Kjo për shkak se djali i saj i vetëm, Musai, po lufton me jetën. Prej 3 muajsh ai ndodhet në gjendje të rëndë në reanimacion në spitalin rajonal të Shkodrës. Afërdita nuk ka ç'të bëj asgjë. Ajo rri e pret. Pret që ai të bëhet më mirë. Po sa e gjatë ditës mbi te dera shof, çka më bëpon. Çka më. Nuk ishte që u inkomi sa të më parë, po ndinë e nërët, me e në kanë dorë, se kanë të në përmijë stonëve, pa e mërë t'i zbojë gjohë. Se do t'je pëshë jetën për të gjithë shë, tanë mërganet i trupit, ja kishë më, me mështu. Qa më du t'je të mu patë? Si ja për ti? A e mirë? Si i kënë ti? Më dëpësu shumë, ma shumë dëpësu shumë. Mund dhe shofim pak? Po ma së pashi. Më sa? Që që i mamin i këto? Më sa? Më sa? Ti... A rragon kur i fletë ti? Më shumë si bëllë. Më sa? Që i në mamin, më sa? Që? A ma shpirë? Më sa? Në më lëllë bashkë me gjatë që i visin, edhe shqiptarët për shqiptarët, me bandi që a për ty në shala. Që e ashtë se njive? Shpirët. Dhe njive, ashtë za njive, fjo. Do mundona me ban për ty diqka. Se zban, maksimumin, qa tjetë e mujton, qa tjetë e mujton. Masqoj, më shmirë, masqoj ti. Si të të gjagjë i visi, zoti para ne mrapa, na pa i bajmë se bebet. Përshëndetje, lejzër motra vëndëruara, jam këtu me nënën dhe Musas, e kemi marë për sivër, ta shikojmë edhe me gjitha forcat së bashku të ndimojmë Musan, ka shumë shpresë në që se të të dërgojmë të një tani në spitalin e Gjenovas, në kanë dhënë shpresë që a i djallë të kthehe dhe tjetoj dhe të rehabilitohet gjithmonë në shumë për qenë e imi listesh. Jemi këtu bashkë me nënën e ti, me shpresën dhe me thiri që ju bëjmë gjithë juve, bëoni bashkë me ne, e le të shpëtojmë një jetë së bashkë. Zotë ju është për lehtë. Ta, Vesha. E në kamësë.